Në ditën ndërkombëtare të librit, institucionet kulturore të qytetit të Shkodrës kanë realizuar një gamë aktivitetesh, ku ndër to është përfshirë edhe Fototeka Marubi, e cila në kuadër të kësaj date botërore ka krijuar edhe bibliotekën e saj duke e pasuruar e duke shtrirë edhe motej vlerat e çmueshme të fototekës. Ne kemi vendosur që tashmë në Fototekën Kombëtare Marubi të themelojmë kështu edhe një bibliotekë të librave të artit. Sigurisht që kjo vjen në kuadër ditës ndërkombëtare të librit, na e besoj siç edhe shihni këtë do thoya këtë koleksion tashmë shumë pasur me disa libra e vërtet profesional për fushën e restaurimit, të katalogimit, të digitalizimit, por edhe mi historinë e fotografisë marë botërore. Ne tashmë kemi pasuruar kështu institucionin tonë, Fototekën Kombëtare Marubi, me thujse rreth 50 tituj të ndryshëm të autorëve më bashkohorë për sa i përket fotografisë botërore. Ndërkohë një lajm i mirë vjen për faktin se kjo bibliotekë do pasurohet më tej me një numër më të madh librash gjatë këtij viti. Kemi menduar që ta pasurojmë këtë koleksion, edhe me disa tituj të tjerë, theksojmë që ky ishte një koleksion i cili filloi rrugtimin e tij që nga 2014, por besoj që në këtë vit ne do t'i dedikojmë një peshë shumë të madhe pikërisht aspektit edukativ të së ardhmes në Muzeun e Ri të Fototekës Kombëtare Marubi. Ne do ta pasurojmë fototekën edhe me besoj me rreth 100-200 tituj të ri dedikuar pikërisht arteve pamore dhe fotografisë në veçanti. Blerja e këtyre librave është bërë me një anë të një tenderi ku shumë kompani kanë shfaqur interes për të bërë pjesë, por në fund ka qenë një kompani nga Tirana e cila është shpallur fituese dhe gjithçka është realizuar me një fond të vitit 2014. Librat e kësaj biblioteke tashmë kapi një kosto të konsiderueshme, pasi përfshin vlera të pavdekshme të artit pamor, dorëshkrime, histori muzike e shumë të tjerë.